Në vendin tonë, më shumë se 100.000 qytetarë vuajnë nga sëmundja kronike e veshkëve në fazën e avancuar të sëmundjes, ose 10% i popullsisë. Sipas shoqatës së sëmurëve nga veshkët, nefron 1.600 pacientë janë në fazën e 5 ose të fundit të sëmundjes, kur kërkohet trajtim i vazhdueshëm. 20 janë në dializë peritoneale dhe 200 persona jetojnë me veshkë të transplantuar. Në ditën botërore të veshkëve, drejtori i klinikës së nefrologjisë Nikola Gjorgjevski bëri apel për ngritje të vetdijes për transplantim të veshkëve nga pacientë të vdekur. Apeli im është të ngritet vetdia publike i transplantimit të veshkëve nga personi vdekur. Dhënia e organeve përfason një akt të madh humanizmi, solidariteti dhe të filantropisë. Me dhënien e organit, ju i mundësoni pikërisht kësaj kategorie të personave vulnerabël, rehabilitim të plot medicinal, social dhe mendor. Të njëjtin apel e bëri edhe ministri i Shëndetësisë Azir Aliu, pasi siç u shpreh, lista e pacientëve që presin për transplant është shumë e gjatë, kurse donor ka shumë pak. Tjetër e dini që lista që presin pacientët për transplant është jashtëzakonisht shumë e madhe dhe me probleme që i kanë, nga ana po donor kemi shumë pak në listë. Ideja është që bashkë të punojmë me juve, me qytetarët, me të gjithë institucionet shtetërore publike, që të ngrejmë në organit të jetë normal, të jetë proces normal i jetës sot, pasi që din njeriu lindë dhe vdes, po kur edhe pas mbarimit të jetës tonë ju mundsojmë një jetë më kualitative në një qytetari, besoni që duhet të jetë një Ndërkaq, koordinatorja nacionale e transplantit Biljana Kuzmanovska tregoi se sidomos muajt e fundit kanë pasur një seri refuzimesh nga familjet për të donuar organin e pacientit të vdekur. Për fat të keq, muajt e fundit kemi një seri refuzimesh nga familjet për të dhënë pajtim për të donuar organ që është i gatshëm për transplantim. Është fatkeqësi kur ju disa ditë përgatiteni për të bërë një transplantim, ekipi përgatitet dhe në fund familja refuzon. Sipas dietjeve të nefron, tek ne shumë pacientë sëmundjen e zbulojnë në fazë të vonshme, kur faza e dëmtimit të veshkëve është e avancuar. Kjo sëmundje kronike është globale dhe një sfidë shëndetësore në rritje, që godet 10% të popullsisë botërore ose 850 milion njerëz mbar botën.